Fituesi Big Brother VIP Albania, Ilir Shashiri në profilin e tij në Instagram ka vetëm 116k ndjekës. Ndërkohë, Luiz Ejlli, I cili në moment që ka startuar Big Brother VIP Albania 2 ka hyrë vetëm me 2000 ndjekës, ndërkohë ditën e sotshme ai numëron 202000 ndjekës. Pra, për vetëm 2 javë, atë Luizi ka mbi 200.000 ndjekës. Është një shifër rekord të mendosh në kaq pak kohë një personazh të bëhet jo viral, po super viral.